Nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Burra dhe Gra që transmetohet në televizionin Dugaxhini çdo të hënë, të martë, të mërkurë dhe të ejte ora 20:00. Ky emision transmetohet si tërësi ditëve të shtune për shqiptarët të cilët jetojnë në Amerikë, në Kanada, në Zeland të Re, në Australi dhe në kontinente ku ka ndryshim të kohës. Të na është ditë, atje është natë, atje është natë të ne është ditë. Mirë se vjen Ylli. Mirë se gjemi Rem, faleminderit për herën e parë. Mirë se vjen Yllesha. Faleminderit shumë, Jam rëmë dhe kësoj për duke Jo, me qaqë pak bukur. çuditën përshëndetet parë, se gjithmonë unë përshëndetet Po e në la fundit. mbëlsirën për fund, apo kupton? Ama mbëlsira fundit. Jo, Çdo mbëlsirë. sistemi. Mbëlsira fundit tharpet. Jo më fal. Po se kjo shumë shtke farbe. Kusht ka rajt që Po zhaja kusht ka mashtruar. Mani, sot janë nisimën janë. A të pikoj të tjerë dhe unë, Milajem? Garant të më se konë protesta në Shqipëri atje. Unë protesta për me mbrojt Edi Ramën, që të kesh pak, po ta që mor pjesë. E ka hop kjo fruntin. E hopa luftën me protestuzit e tjerë. Faleminderit shumë se pjesa dërmuese, aje kome kjo huduti u kondër Ramës, ha? Unë e kesh pro. Romës, Te ke pro me Yllin, po, okej. bashkë me Yllin këmë. Yllit ka pritë tunele që ato dikon. Që atë në kufi, që nej. Shumë çudime të vërtet para se mi falenderu sponsor. Jo e çuditshme, po shumë trishtuese Mirlinde dhe Ylli. Në qëllë se hynë në rrjetet sociale dhe ishin e disa hajvanat, kështu disa gjatë gjalla, adin thojnë ju të Kosovës, pse po veni këto me protestu, rëne atje këqër një punë të juja, këqër në vendin e juja nej. Po tani një pol tjetër a di mundohen mi bo qëto dalime. Kemi edhe na këtu në Kosovë që thojnë ashtu, kur e kemi pavarësin, kur e kemi 28 nëntor nëse diqka, kështu që unë e kom thonë një fjallë që të mund edhe e thëmë, që nuk kemi malë pathi, jemi një shqiptari në fund, që është na gjindën shqiptarët e Shqipërisë neve, edhe ne du të një gjindë shqiptarëve të Shqipërisë, sepse jemi shqiptari gjithandej. Po nuk është esenca veç të gjendshmëria, po ti ki drejtën e botës me pas një mendim, ose me mbështet një person caktum, ose një kauz caktume, si kur që je prej Kosovës, si kur që je prej Shqipënisë. Po për këtë arsye na du të mirë gjinë njëri tjetrit. Po për këtë arsye na du të mirë gjinë. Është absurde totalisht njerëzit që bojnë komentet e tilla, si bjen që na përzihen, po thjesht kemi drejtën e botës me shpreh mendimin ton ose qëndrimin ton ku jemi na me bindjet tona. Po, fikse vërtet. Që për shembull që hop pak kjo puna e janë mundu me përzi UÇK-n periudhën e luftarëve të UÇK-s me protestat me i lidha dhe, unë për shembull e kum pos drejtën e Zotit me e thonë Edi Ramës ja kum shkru në farë mesazhi, kum thonë qëre, te ke mujtë me orë në luftë Kosovës, ta manë moshën e ka pos, atë qërë ushtari ishtë dalë. 2 metra, ke shkallë krej. Rreziku nuk ka adi me paskaj në front bashkë me Fisnik Ismailin, ko shumë rrezik që Edi Ramën e kish kop snajper, ka se këta matë mëlaje, unë s'këm po snajfa rrezikit caktum. Ti pak ma i shkurt. Po, si do qoftë, mendoj edhe pajtoj me juve që mendim kena të drejt, na po do mendim për Gjermani, kemi do mendim për gazën. Për Amerikën, për botën, për gjithë njerëzit nga do. Unë edhe shpresoj që... Kemi mendimin e lirë, jemi në një botë të lirë, të shprehjes së lirë. Kështu që mi falenderu, na do ishim këto. Falenderon ti sot a ona? Hajde. Po ta luti gjithmonë. Hajde, okej. Sepse ke gojnë ashtë të tëmbël për me Si gjithmonë, faleminderit shumë për ujin miras, që është me neve çdo episod. Faleminderit shumë për parfumerin Piano, që jeni me neve. Faleminderit për Automitën edhe Lagjen Washington të në Prishtinë, edhe për juve publik i dashur që jeni me neve në çdo episod, që na doni, komentoni, kritikoni, shani, vlerësoni. Gjitha këto ne ju falenderojmë për çdo koment që e keni. Jella për me sho, me përjashtem. S'ka lidhje, edhe ato faleminderit. Po, mua ka herë po veç kështu për ty. Nëse kom problema s'pak, Milajem dyqysh, unë mendoj që gjithmonë, nëse kemi me pas fjallë dhe komentet mira, unë për veti po flas, pike me shtimit tam nuk besoj që jem të bo diçka të mirë, në momentin që kam vetëm komentet mira. Në momentin që kam komentet qia ofenduse, bullizuse apo kritikuse, mendoj që është diçka e mirë, sepse jo të gjithë njerëzit mund me të pëlqy, jo të gjithë njerëzit
mujnë me admiru si person, dhe jo gjithë njerëzit e kanë mendimin ashtu si e ke ti. Kështu që, si pa negativa dhe si pa pozitiva nuk do ishim. Këtu ku jemi të tretë. Krejt arsyeja Merlind që këto javët e fundit Ylli ka bën një farë ndryshime drastik në gëdhandjen e trurit vetë, është pak ma i balancu në mendime, e kam caktu në temë enkas për te, duke mendu që njeri do më martu, po do më bon kështu ma serios edhe Qërë, nuk është që përdori shumë druni me të drejtën shumë seme, sepse ka njëherë duhet dhe mjallon publikut me menu që heq farë menimi është të dhunë këmëra, është në rëzon doktor. A je gjithë në mendimin e mirë. A ka pos në dorësëm që të netë Gjulje, a je ka? Ka pos dasme me Cristiano Ronaldon. Morën pjesë edhe shumë lojtarë të tjerë shumë të famë shumë botror. Edhe unë e kesh atë, normal eftumja special. Ti ke volejbolista, apo? Edhe tona unë e takova David Beckhamin, a im tha, kom vendos me lonë Victorian për ty, thash, ma të lutna, ma. Edhe u knaqem shtu krejt, na thejnë, dosem, kalu me te për mirë. Bashkë sezon dasmave. A mor vesh ku shkre dhondre për ty? Për mu? Në fund, me të hecë zdeshta në me pas donder, veç Gjulli me Kristianën, po martun. E qaj o në rëmendja, kështu darsma, është një gëzim familjar normal që është, e po asynë e tia jo darsma. Para me ndo. Mirë po, është një borë modhe financiare, Merlin? Për shumicën është, se shumica e kanë dasmën jo vetëm një knatësi ose një gëzim familjar, po e kanë edhe obligim, edhe ndoshta e lojnë vetën keq për shumë gjana tjera më elementare për me pas një dasëm të madhe, të mirë, që mu vlerësu për tjerve, mu pëlqy për tjerve, po për shqiptarëve pak problem mu pëlqy, se gjithmonë në fund dikush ka me të shoh, edhe nëse e bën dasmën ma perfekte të mundshme, kështu që nëse ti e din që kemi lënë veten keq për diçka tjetër, për çështje familjare, nuk ja vlen me shpenzu shumë në për dasma, gjithmonë me përjashtim të rasteve ku i kanë kushte shumë mira financiare dhe me të vërtet nuk ju lën shaj që thujnë ana nëse ti bën shumë shpenzime për një dasëm. Po çka më me cikon në rreth kësaj çështje më shumë është përpos shpenzimeve, është për faktin që ja kanë hup pak lezetin dasmave, që kam vrejt unë këto vitet e fundit, edhe kanë hyrë në një farë gare, janë të shtyt cili është të e bë dasmën më virale. Për mendimin tim është e keqe, se ja kanë hup sensin e knasisë të ati momenti. Qa po më vynë mu me bo një dasë, me influenceret ma të bukrat Kosovës, Prishtinës, për shambull, që me madhez ato mu dasmën, që unë nështë asë nuk i njës, nuk kam fërt raport tafërt me to, po thjesht për klikime edhe për mu bo sa me viral dasma jame. Është absurde. Unë ty kom kushërit, kom familje, është të plot influencera tjera që ty s'njojnë heq. Fix. Jam shumë problem. Du me qartësu një punë. Këto influencerat. Ose ftyrat publike, në përgjithësi, jo veç influencerat. Dhe të bajt pyetjet. E përmisova në vetëm. Jo, shumë mirë e the, po në njërë hipotetike supozojmë që është dasma jote. Ata dhezin ty, ata dhezin burën. Që të deshta me pyce. Në dasmën time, dhezi o në dasmën time, s'kom nevojnë për kërkan, për ma vez dasmën, edhe vez këngëtarja, po këngëtarja që do të jemi prezent në dasmën time, kaq. Aty është nusja kryesore, nuk kam e ka njerëzit tjera. Të bona si egoiste dejtë e zoti. Oj, s'kom e thiras një famë në dasëm. A e dhone mendim e dhone mandej? Po, të dhezja i na me që të... Jo, edhe unë jam pro mendimit të ndëruarës Wow, mrekullit ndodhen kote fundit si shpesh. Hera e parë mjetë që pajtohen. Po du më thonë që po, është një garë që është të po. Realisht, unë jam pro edhe mendoj që gjithë cili që e ndjen vetën që ka nevoj për me bu një dasëm, me imbledh njerëzit e dashur dhe jo me dalë jashta kunizave të dasmës, unë mendoj që po. Duhesh me bo, që u barë financiara, po barë që ti duhesh me bo një gëzim familjarë, se diqka po, bëne. Po, jo me iftu njerëzit që ti nuk i njef, jo me iftu ftyrat publike për më të arë ndasëm dhe më të adhes dasmën, asun nuk jam këtu pro. Asun nuk jam pro kësaj, jam totalisht kunder, sepse ti po martohesh për vetën tane, spari, po martohesh për me kriju një dasëm, një moment, një gëzim familjarë që s'do më harru kur,
sepse tash kemi edhe njerëz që martohen ka 3-4 herë dhe i bëjnë ka 3-4 dasma. S'ka kur gjë të keqe. Jo, nuk ka të keqe. E ka drejtën e botës secili person. Absolutisht nuk ka të keqe këtu, sepse thuaj një fjalë një herë martohesh, por kjo nuk është e vërtetë, sepse nëse ty nuk shkon nëse diçka ti ke martu prap. Unë kjo një herë martohesh edhe një herë dashurohesh, që thonë njerëzit, nuk besoj që vlen as pak. Vetëm që se jeta shumë e gjatë për gjona gjësi esenciale, me ndodh vetëm një herë në jetë. Po, pse duhet me ndodh dasma? As dashuria, as dasma. Më ka ndodh veç një herë në jetë. Po ty qes pas ka ndodh ma shpesh? Po jo krejt janë si kur ti. Se zakonisht ndodh më shpesh. Sepse tash i kur po dasma... Me rajt, me linda dhe pak se... A rajt e pak, a në s'ka dhe. Jo, me lejnë, po kur po dasma, realisht me thonë drejten, po i ftojnë fytyrat publike, edhe mandej, unë mendoj është mendimi im, sepse gjithë njerëzit, kur të martohen edhe bojnë një heng familjar, do e bojnë për qefin e nanës, babës dhe familjarëve, për me i ftu familjarë të në njerëz, sepse më thonë drejten edhe ka shumë familjarë që nuk e njofin familjarin e vetë, që nuk i bjenë, sepse po thuj se shumica jetojnë në shtetet jashtme, një pakicë jetojnë këtu, mandes ju ka ra me u taku asnjëherë qof djali i nipit me djalin e mbesës, dhe më thonë, për këtë arsye unë mendoj që dasma nuk duhet me i te i kalu disa kufi, për shembull me fytyra publike dhe mandej mu largu t'i pej familjes tonë, mos me ftu familjarë tu që nështë a i kip paka shumë të largë, sepse në fund ditës qikët është të bo dasmën për vetën e vetë. Një pytje, këto kote fundit kanë dalë disa lajme, s'pi përmendje personazhet me emra, po ka qenë një rast ku u martu një vajzë, ka bo dasmën, dhe s'ka pas prezentin dasmën e saj as motrën, as nanën. Qyshe gjikoni ju këtë situatë? Është normale për juve që nëse keni raporte ju të mira me disa familjarë caktume, mos me qenë prezent në dasmën tuaj? Jo, unë për thamë shto, për e di se kush është, po të për s'kena nevoj me përmen me emra, si të qëpë? Na nuk i dim, po, ftyrët një nuk i dim raportet familjarët aty në dy persona, po unë e di, po tash nëse i shikon një të këti. Dhombre, nëse kështë qenë të dhombre. Vështrimin tem tash, sepse as ajo nuk ka qenë, nëse nuk gaboj, ka qenë ndasmën e motrës vetë që jeton në Kosovë, apo jo? Jo, nuk ka qenë. Po, edhe nëse nuk gaboj, ajo ka dhënë intervistë që ka thonë që ka kontakte shumë të mira me motrën e vetë që jeton në Kosovë. Po da, ajo që ato të tjetër sam, për të sa motra jote s'është prezentë në dasmën tonë, as nona jote, a do këtë ty arsyshme, a do këtë ty arsyshme për shembull që jo motra, ndoshta ndonjë familjar tjetër, ti nuk i raportet të konsoliduara, nuk i raportet mira me qatë familjarin tënë. A do këtë okej edhe logjikshme për ty që nëse një familjari joti nesër mas nesër nuk merr pjesë në dasmën tënde? Jo, nuk më do këtë normale pak. Po ti ke raportet shumë këqija, thjesht jeta është të tillë se ndonjëherë ti edhe me një familjar nuk mundesh me pas raportet mira edhe s'ka lidhje absolutisht kjo. A kishe bo përjashtim e kishe ftu ndasëm apo? Jo, unë kisha bo përjashtim edhe e kisha ftu ndasëm, sepse na nuk bëhet askush edhe motra nuk bëhet askush, sepse ti martohesh për veten tënde po pa prezencën e një prindit që të ka punë këtë jetë dhe të ka sjellën këtë jetë me dashuri. Absolutisht është e papranueshme. Po tash unë për vete, do më thonë, nëse i kisha pas kontakte të këqija apo raporte shumë të këqija me familjarët e mi, do më thonë, unë, pa dyshim që dita martesës, gëzimi, gjithë se cili shqiptar në gëzim, apo në një aheng, kur e ka, do më thonë, gjithmonë, i vjen ajo energjia, i vjen ajo, i do këtë që ku ka linë për zdyti, edhe pa dyshim të ja falë ati personi që ka të që ka bon të ajteje, edhe të je bon zemrën guri, edhe eftën atë person dasmën tonë, sepse sot kemi që edhe motra me motër, ose vlau me vlau, ose baba me djalin e vetë në full, po në ahengje, në bajram, në festa, vitri, pajtohen zbashku dhe bon që s'ka ndodhë kur gjohë. Kështu që unë nuk i di kontaktet aty në familjarëve, po ndoshta edhe ajo nuk ka dashur. Ti që martohesh, ti duhet me bo dizajnimin e dartsmës. Linda plesh, jo. Edhe këndon me ftue, këndon me ftue krejt. Kaq sa i përket dasmës të yllit, edhe plesh du të më konë prezent atë. Absolut. Por mja u kalëzut këqijat edhe të mirat, njerëzë qysh mu prit, qysh me i ullë njerëzë në tavolina, ku mi ullë mish, ku mi ullë ata, se ty beshtat rritas nuk dinë se ku mi ullë. A diçka në trapazone, a diçka është? Trapazoni? Po, në to datë vjetra, ku i lon jargon, aty që ato të kisha ullë në trapazan, të gjygymat e qajtë, natën e mirë, shiemi nesër.